grup protestuesish kanë bllokuar rrugën kryesore në fshatin Mushish duke e bërë të pamundur kalimin e tre autobusve me rreth 150 serb në aksin që lidh Prizrenin me Suarekën. Qindra tubuesi ishin ulur këmkryq dhe mbanin flamuj në duar. Ata u përplasën dhe me policinë e cila tentoi të largonte protestuesit. Disa prej tyre u ndaluan nga policia. Ata thanë se nuk do të ikin nga rruga pasi Serbia ende nuk ka kërkuar falje për krimet e kryera gjatë luftës së Kosovës. Pas protestës, autobuzët me qytetarët serb janë kthyer mbrapsht. Ata kishin njoftuar për qëndrimin e tyre në këtë fshat me qëllim kremtimin e një feste lokale ortodokse. Lëvizja vetëvendosje dënoi ndërhyrjen e policisë së Kosovës dhe trajtimin që u bëri banorëve atje duke e cilësuar një akt brutal.